Rrugëtimin drejt dijes. A nisi me hoxhën e ndëruar, me Ali Podgoricën, që nga Podgorica të detyruar të shpërngulishet në Shkodër, deri tek gjenerata juaj, tek nëna juaj, simsim dhënëse, për cilën do të ndalme, do të lasën nga ato histori që ke dëgjuar për saj, të arsimuarit para dhe pas sistemit komunist. A këthemi të kogja ndëruar? Në foto kemi një foto ilustrim të përmendorës së ti, e cila gjendet në dorës, e nisim bisedin drejt dijes me hoxhën e ndëruar. Si stërnim që të kam vërtit, prapë po them kam derin të kemë studia, si mos afim. Knasje normalisht është e jemja. Mundë me thanë që Hafiz Ali Podgorica, ashtu si shë përmëndë në foto, ka një përmendorën qytetin e Durësit. Ka disa gjana që a i ka ardhë pak me vonis në raport me bazën kërësuar të familjes, ka ardhë pak me vonis në Shkodër. A është shkollu në Istanbul, ka bërë shkollimit e nevojshme atje, dhe ka ardhë në qytetin e Shkodës. Ka punu, mësën e ka pas detyrat shumë të ndryshme, të rëndësishme, ka kenë edhe në Shkodër, ka kenë gjykatës. Funksionet e ti, pa. Ka kenë gjykatës në Shkodër, ka kenë në Kruj, nën prefekt edhe gjykatës edhe në Kruj, mëfti ka kenë në Durës, ka kenë edhe kryetari i parë i bashkisë të Durësit. Duhet me theksu dhe disha tjetër që 26 nanor të vitit 1912, dy ditë për pare se të qoj flamuri zyrta ishë në Vlonë, është të shpalë, me thanë, edhe pavarësia në Durës dhe e ka ngritë Hafiz Ali Podgorica flamuri në Durës. Dësa data zyrtarë është marë ajo e dy ditëve ma mrapa. Mundën e me thanë që Hafiz Ali Podgorica ka kenë mikë shumë i mirë edhe me Ismail Qemalin, janë i vreton dhe kohë të hoxhin, dhe ka pasë realisht mardhënjë shumë të mira dhe me të dhe me thanë që ka kenë nështë ta figura, personalitete se më thanë të asaj kohë. Ka pas realisht pjesën e fundit tjetër se ka pas fështirë normalisht, sepse prej sistemi diktatorial e kanë lanë në një fokarallëk ekonomikë dhe shpirtënor, degradu në tanë aspekte dhe me thanë, por për punin që ka ba, se edhe sekretari i pari bashkisë në Durës, ka marrë disa dekoratën nga presidentat e Shqipnisë të ndryshëm. Jetë mirë.